Do të flasim më shumë, jo vetëm për këtë ngjarje, por edhe për zhvillimet e fundit që vijnë nga lindja e mesme. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina profesorin, ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Mustaf Bajrami. Zoti Bajrami, përshëndetje. Faleminderit shumë që jeni në ATSN në këtë intervistë së bashku. Faleminderit edhe juve për ftesën. Fillimisht, zoti Bajrami, unë do doja ta nisnim me një opinion tuaj në lidhur me materialin që sapo ndoqëm. Pra, kanë mbërritur në Organizatën e Kombeve të Bashkuara propozimi përfundimtar për rezolutën mbi gjenocidin në Srebrenicë, sigurisht që kundërshtimi i parë ka ardhur nga Serbia, nga ata të cilët e kanë kryer këtë gjenocid. Por pyetja është, mbasi të marrë kjo miratimin nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, çfarë pritet të ndodhë më tej? A mund të ketë një hakmarrje nga ana e serbëve kundrejt Bosnjë-Hercegovinës, që do thotë një ndarje e Bosnjës? Në fillimisht, me që në kronikën që sapo e dhatë, u tha mjaftueshëm mbi atë që çka po ndodh në ndërtesën e OKB-s, më lejoni të paraqes këto rrezikun apo atë përmbajtjen e rrezikshme ta quaj të fjalës gjenocid që po kërkohet të kaloj edhe në Kombet e Bashkuara të Amerikës në kundër Serbisë. Termi gjenocid ka peshë specifike, ligjore dhe morale dhe i referohet shkatrimit të qëllimshëm dhe sistematik të një grupi racor, etnik, fetar apo kombëtar. Ky term kur i vendoset në ball një kombi apo një shteti, përderisa të ekzistojë ai komb apo ai shtet, do të cilësohet, do të njihet për breza e breza se është komb dhe shtet gjenocidal që në një të kaluar të tij ka kryer këto veprime. Interesante është çështja e dytë, se këtë draft rezolut e ka përgatitur Ruanda dhe Gjermania, e ndihmuar edhe nga 7-8 shtetet të tjera antare të Kombeve të Bashkuara. Pyetja interesante do të ishte, a thua pse Ruanda? Sepse tash e 30 vjet më parë në Ruanda pati ndodhur një prej gjenocideve më makabër në historinë e Afrikës, atë botë kur 800.000 pjestar të fisit Tutsi ishin vrarë dhe masakruar nga fisit tjetër Hutu që e mban të pushtetin e Ruandë dhe ishin egzoduar nbi 1.500.000. Ruanda, që nga ajo ko e deri më tani, kur po e festojnë me të zeza, me tesha të zeza atë gjenocid të madhë, në këtë manifestim ku mori pjesë e udhëhoqit delegacionin e SHBA-ve në Ruanda, ish presidenti Clinton, Ruanda deri më sot ende nuk ka arritur fitoren që atë masakër dhe atë makabër të atëhershme ta shpallë për gjenocid. Përse? Sepse Shtetet e Bashkuara, me gjithë që politikan të niveleve të larta, mbase edhe sekretari i jashtëm, ish presidenti Clinton, deklarojnë hapta se është vonuar bota në këtë beprim që të shpallët gjenocid dhe i është hyrë në hak Ruandës, Ruanda ende nuk e ka fituar. Pra, qëndrimi Amerikan për shpalljen e një draft rezolute, më pastaj rezolute si gjenedicale, është tepër e rëndësishme edhe tek rasti i Bosnjës tani. Si që dëgjuam edhe në kronikën tuaj, ambasadori i Bosnjës dhe Hercegovinës në OKB, Zlatko Lagumdzija, ka bërë me dje sot në mëngjes se draft rezoluta ka arritur në Kombet e Bashkuara dhe i është dërzuar presidentit të asambles Denis Francis, si dhe të gjitha misioneve të përgjithshme në OKB. Pritet me gjithë kundërshtimet e ashpërta të cilat dhe kërsnimet të cilat po i bën Serbia, Republika Srpska dhe punën e palodhshme për të fshehur këtë gjenocid dhe këtë makabër që po e bën Rusia, më mban shpresa, mendoj se me që ka arritur në asamblen e Kombeve të Bashkuara, do të kaloj për kunder asaj që Rusia ditë më parë kërkoj që Këshilli i Sigurimit të mban një mbledhje
për të diskutuar diskriminimi i marrëveshjes së Daytonit, që do të thotë menjanimin e shpalljes për gjenocid të veprimeve të ushtrisë serbe në Bosnjë dhe Hercegovinë.